je suis bien. Ça va, je suis bien. Ça y est, pas me pire. C'est ça, va? Tiens. Nga, nga. Ça va, me faire mal. Me faire mal, non? I jëmë prishme të bre. E pse mone? E ja bese, une i pa ta propozua soj në akaljem, ja pa ta jep cuslen. Edhe ku shkova në parke, po shlujke me një fmi tjetër. Ja dost jem, kur ta jep cuslen, ti kështë të dhe vesh me të me lu. E jëmë më këshku me trathua të me tjetër gënë, që dhe njerë. Ajtë kënu atë kongën tem që kam qepëne. Okej. Qingji vogën pse me ndu shëmë. Ja, kënu kështu, ma dhem shumë kënu, ma dhem shumë. O, qingji vogën. O, qingji vogën pse me ndu shëmë. Be, be, be. Ej, baby zi! Ej, që shi e baby dia i mirë? E po është thamë në tonë e reke me baby imi. Po është mëre, me thamë në tema? Qëta shi ka të zërë në atinë, hajde! Gëzuar, gëzuar. Baby zi? Baby G, që e ti buëti me këtë djollin të? Po në shak e kam veç lujsham me ta. Nuk bën një bep mi pos dy shok, veç njëtët me pos. Ta shkina mushti me këtë djollin freestyle dhe qaj që fitën ti me që ato ke me shku. Okej, okay, baby Z. Po mëre, hajde, shu e bitin. Ah, baby M, yeah. Qyre ky haveri, erte na mu fry. Halo, pempën e ki vesh, me mus mon më shty. Me nën që je i fort, me që ki babën mas veti. Akni halo me nën që veceja është kreveti. O qkulan, dy lidhje me freestyle si ki. O haver, mikrofoni me cucën tu ka përzi. Ti nuk i pare, ti e vesh ransom mët. Më thiri në robim, se gjuna me pare. With my homies in the hood, yeah. Yeah, mo me mu më shty, mo me mu me disa. Halo pa presin se ki hek, del mutit e tek fiza. Ajo pëtëm prinsi me kalit bardh, ama unë nuk jam. Po në qëfë se dënë, logën e kalit unë në kërë e kam. E ti kishem me ka si kur unë, po s'ki pare o qënë. Robin Hoodi nëse nuk vjetë, karriera pëshur rapti me rëpun. E ti halo kur se shëmomi një njës me kalit of mi. Po mos të bo me rak se u kom pra me mi FG, yeah. O, baby zi, ja ke nol tomlin ky mo, kur gjiz ka me pi. Baby zi, hajte dhe për mas. Okej, okay, që po vi, unë falë shuk jem. A e këndru pa mbeshtin, mësi e dhi, se po ma zhujt kjeren me ka. Po, veqishën e këmbo.